Tani, çka kemi kërkuar ne në atë kohë? Kemi kërkuar nga SPAK-u që të hetoj se si ka mundësi që një spital ose disa spitale të cilat për 80 vite i kanë dezinfektuar vetë instrumentet, në një moment caktuar vendosin pagar që të marrin 17 milion euro në vit nga lekët tona, nga lekët cilat duhet shkonin për ilaçe, duhet shkonin për mjekët, duhet shkonin për shtretër në spital, dhe t'ja jap një biznesmeni apo disa biznesmenë të cilët nuk ishin as specializuar, njëri bëja xhi, tjetri shiste rroba. Pra, pyetja është pse se bënte vetë spitali këtë. Dhe në atë kohë ne kemi bërë disa llogaritje, mjeku Artan Koni ka dalë të ka pas guximin edhe për ta zbërthyer të gjithë skemën. Pano Sokë, i cili është ekonomist, ka pas guximin por edhe ekspertizën për të treguar, për të bërë një krahasim se sa kushton dezinfektimi instrumenteve spitalore në vendet tjera dhe sa është në Shqipëri. Dhe në llogaritë që ne kemi dorëzuar SPAK-ut me 3.7 milion euro, shteti mund ta bënte vetë gjithë procesin. Pse duhet i jepnim ne 17 milion euro një privati pa gar për të bërë një proces që deri dje e bënim vetë shumë herë më lirë se sa e bën privati? Po, do doja një dy saktësime për të qenë edhe më të qartë. Nga padia që ju keni bërë, personat të cilët janë arrestuar sot, ka masa sigurie, janë përgjegjës pikërisht për këtë koncension? Apo ka edhe persona të tjerë? Po, pa dyshim, në bindjen tonë, kupola nuk ka, pa, ky hetim nuk ka shkuar deri në kupolën ku duhet shkoj. Pra, nuk duhet mbaron të me zëvëns ministrin kjo punë. Me gjitha të, unë besoj që hetimi vazhdonë, nuk është mbyllur dosja. Dhe ka dy gjëra, e para duhet shkoj lartë e më lartë, dhe dyta, na duhet kthehen para që na janë vjedhë. Mos harroni që ato para, ne mund t'i kishim përdor për të bler respirator, mund t'i kishim përdor për të bler ilaçe për spitalet, sepse na vdiqen njerëzit gjatë pandemisë. Njerëz të cilët mund t'i kim shpëtuar nëse spitalet ishin pajisura me instrumentet e nevojshme, me ilaçet e nevojshme, kështu që në këtë pikë, kjo gjë nuk mund të mbaroj vetëm me arrestimin e disa zyrtarëve. Ne na duhet të kthehen parat mbrapsh, dhe përgjithësia të shkoj deri në kupolën e kësaj afere. Për qëndruar të kupola, pse nuk janë marrë në hetim as një prej ministrave? As ministri shëndetësisë Sokoe, as ministri financave, jemi vetëm në... Ne nuk e dim këtë. Po, ne flasim sa i takon informacionit që është publikuar në media dhe gazetarët kanë mundur të sigurojnë. Pikërisht, po ne e dim që ish ministri Beqa është ftuar në prokurori, është marrë në pyetje për orë të tëra, që ne nuk e dim deri ku të shkojë ky hetim. Në bindjen tonë, kjo nuk ka qenë një aferë që është vendosur nga nivelet e ulta. Në këtë pikë duhet shkojë deri në tek ata të cilët e kanë marrë këtë vendim, të cilët me përgjegjësi të plot i kanë marrë paratë që duhet shkonin për spitalet, për mjekët, për ilaçet dhe i kanë futur në përxhepat e vet. Domethënë që është kulmi i përgjegjësisë së disa njerëzve të cilët pasurohen edhe mbi jetën e njerëzve. Shikoj, e dini që nëse një mjek bën dy operacione në ditë, me llogaritë që ne kemi bërë në atë kohë, do të paguajë diku mesatarisht rreth 20 euro për operacion. Ndërkohë 400 euro shkonin për sterilizim. Pra, vetëm për të larë veglat që përdor mjeku, ne paguajmë 10 fish atë që lan veglat dhe paguajmë 10 herë më pak mjekun që bën operacionin. Kjo është e paimagjinueshme. Kjo është arsye pse mjekët ikin nga Shqipëria, kjo është arsye pse spitalet shqiptare sot e kësaj dite ende nuk kanë arritur dot që të ofrojnë atë shërbim që shqiptarët gjejnë sa po kalojnë kufirin, ku shkojnë qoftë në Itali, qoftë në vendet e tjera fqinje. Kjo duhet zgjidhet një herë mirë, dhe kjo nuk mund të zgjidhet nëse nuk mbajnë përgjegjësi ata të cilët kanë vjedhur, e kanë rrjepur këtë vend edhe me pasojë vdekje. Pra në këtë pikë unë nuk e di cilat janë deri ku do të shkojë SPAK-u për sa i përket personave të akuzuar dhe për sa i përket akuzave, por këtu kemi të bëjmë me vjedhje e cila ka pasur, jam i bindur, ka pasur pasojë vdekjen e njerëzve, të cilët shkojnë në spital për të kuruar, por nga një herë i kërkojnë të bëni ilaçe, nga një herë i kërkojnë të sjellin batanie me vete, dhe nga një herë vdesin ndërkohë që presin që të bëhet ndërhyrja apo të bëhet një skan. Teksa ju keni dorëzuar këtë dosje, cilat janë provat që
i keni dhënë ju apo i keni dorëzuar SPAK sa i takon kësaj dosje? Pikërisht çështjes koncesionit të sterilizimit. Çfarë provash keni patur ju si nis maturje, i keni marrë nga denoncimet e qytetarëve, nëse mund na zbuloni diçka nga dosja që keni dorëzuar në 2019 dhe mos gaboj nuk keni thirrur më? Jo, jemi thirrur në fillim dhe jo, nuk as nuk kemi thirrur, as nuk kemi mbajtur të informuar më shumë se keni mbajtur ju. Pa dyshim që ka sekret hetimor në këtë proces, unë jam jurist dhe e respektoj këtë sekretin hetimor. Po keni parasysh që këto janë afera të cilat bëhen nga njerëz që mendojnë që s'do shkojnë kurrë në burg. Njerëz të cilët e kanë ditë që 30 vjet, të dyja palët vjedhin, ndrojnë duart me njëri tjetrin, por në fund fare rezultati është po i njëjtë. Kështu që kjo lloj sigurie, ke pandryshkueshmëria i ka bërë që të jetë pa kujdesshëm. Mjafton që të marrësh marrëveshjen që shteti kanë lidhur me këta subjekte, me këto subjekte private, për të kuptuar që se sa se përpara cilët rasti jemi. Mjafton të shohësh dokumentet që janë publikuar nga veto institucione për të kuptuar që kemi bërë me shkelje barazisë në tendera. Mjafton të llogarisësh sa kushton serializimi i mjeteve në Shqipëri dhe jashtë për të kuptuar se sa kanë planifikuar këta të vjedhin. Mjafton të lexosh raportet e kontrollit të lartë shtetit, të cilët kanë nxjerrë që në spitalin e Durrësit apo në spitalin e Tiranës rritej fatura energjisë elektrike sepse ky privati që duhet ta sterilizonte instrumentet përdorte energjinë elektrike publike të spitaleve. Pra, provat kanë qenë aty. Por duhet vendosur, pra duhet shtyrë përpara hetimi dhe fatkeqësisht se bënte askush. Askush nuk merrte guximin për ta çuar përpara këtë, për të hapur një dosje, për të protokolluar një padi në SPAK. Ne e morëm përsipër këtë nisëm, sigurisht me kostot që ka çdo njeri në një vend të tillë për të bërë armiq të fuqishëm, të korruptuar, të lidhur me grupet kriminale, të pushtetshëm nga pamjen politike dhe juridike, por në fund ditës është vetëm mënyrë që ky vend të ndryshojë. Është vetëm mënyrë se si njerëzit mund ta shohin të armën tyre këtu. Po. Sepse spitalet janë një nga arsyet kryesore pse njerëzit emigrojnë. Teksa ne sepse mund të smurë një familjar, mund të smurët një prind, mund të smurë një fëmijë, dhe ti shkon ka i spitali cilin e kanë rrjep. E kanë rrjep që këta të ndërtojnë vila. Tani dikush duhet të përballet me këta.